Makina përplas këmsorin rënd në spital. Një aksident i rënd ka ndodhur pak minuta më parë në rrugën e barikadave në Tiranë. Një këmsor është përplasur nga makina dhe si pasojë ka marrë plagë të rënda. Shoferi taksis ka qëndruar në vendin e ngjarjes ndërsa i lënduar është transportuar në spital. Mësohet se ndodhet në gjendje të rëndë. Nuk dihen ende shkaqjet e aksidentit.